Ministria e Kulturës premtoi se në muajin mars do të shpallet thirrja e hapur për konkurs ndërkombëtar për studiot e arkitekturës që do të prezantojnë ide për rikonstruksionin e teatrit të operës dhe baletit. Megjithatë, muaji mars u mbyll dhe asnjë dhënë në faqen zyrtare të ministrisë nuk rezulton për këtë projekt. I vetmi konkurs që është shpallur në fillim të prillit është Parku i Artit për zbukuruar oborrin e ministrisë, ku kryetare e jurist është zonja Kumbaro. Ndërkohë, drejtori i Teatrit të Operës dhe Baletit, Ilir Kerne, thot për ABC News se në vjesht do të nisë puna për rikonstruksionin e godinës dhe ambienteve. Keni besim që do të jetë shumë shpejt. Fillimi i punës? Edhe fillimi i punës, edhe mbarimi i rikonstruksionit do të jetë me një shpejtësi maksimale. Ai shpreh entuziazëm për një teatr modern, megjithëse nuk është në dieni të buxhetit të vënë në dispozicion për rikonstruksionin e teatrit. Jo, e vetmja gjë që di unë është që unë kam dhënë mendimin tim për të patur një skenë me një teknologji moderne, për të patur një komoditet në sallën ku është publiku dhe gjithçka tjetër që përbën dhe më tepër se kaq nuk mund të them. Vini nga perëndimi dhe keni idenë jo, që kuptoj. Një skenë europiane, një skenë me parametra që të ketë një foni të mirë, që të ketë kushte, kap shifrën afro 500 euro vetëm një skenë mirë. Po, nëse kap shifrën 500.000 euro, atëherë duhet bërë. Po, dhe deri në fund do insistoj që të jetë në parametrat më të mirë të mundshëm. Por nuk e bën drejtori operës, këtë e bën qeveria shqiptare. Nëse për investimet në institucionet shqiptare është folur për buxhete jo të mëdha, në teatrat të tjerë në botë, investimet të tilla mund të arrijnë në 10 milion euro. Ilir Kerni merr si pikë referimi Teatrin e Maqedonisë, megjithëse është vend i vogël, ka derdhur plot 40 milion euro për ndërtimin e tij. Vjen keq Maqedonia që është një vend ka bër një alamet teatri që është 40 milion. Kerni garanton se jeta artistike nuk do të ndërpritet për asnjë moment. Madje ai rrëfen edhe ambientet se ku do të zhvendoset trupa e baletit, orkestra, solistët, si dhe ansambli i valleve popullore. Se për shembull do të jetë në tek radio televizioni, në ambient të mirë. Shkolla e baletit është me gjithë ato salla shumë të mira dhe fare mirë, baleti mund të jetë i vendosur atje. Shfaqjet e repertorit, ai thotë se do të zhvendosen në vende të ndryshme në Shqipëri, si dhe pritet të nisin turne jashtë vendit. Programi artistik i jonit do të jetë një program lëvizës në gjithë Shqipërinë, po qoftë edhe jashtë Shqipërisë. Dhe kur të bëhet rikonstruksion, do të hymë me disa vepra që do të jenë vërtet dinjitoze për teatrin e ri modern që do të kemi. Mbi rikonstruksionin e godinës së Teatrit të Operës dhe Baletit dhe ndërtimin e një godine të re për Teatrin Kombëtar, më herët, Ministria e Kulturës ka bërë të ditur se këto investime do të bëhen me anë të një fondi për 4 milion eurosh. Fondi është i destinuar për teatr dhe do përdoret vetëm për teatr. Prej të cilave, 2.5 milion janë nga fondi grek, ndërsa të tjera nga buxheti i shtetit.